Çfarë mendojnë shqiptarët? Për çfarë shqetësohen shqiptarët? Çfarë duan shqiptarët? Në këto 30 vite, kjo ka qenë një nga pyetjet më themelore. Se 50 vite para këtyre 30 viteve nuk ka qenë e rëndësishme që mendonin, sepse ndryshkoheshin, frymonin dhe kontrolloheshin. Po në 30 vite është shumë e rëndësishme të dish se çfarë mendojnë shqiptarët. Aq e rëndësishme është kjo saqë kur i bëjnë politikën e keqe, kur japin ekonominë e keqe, kur japin dhe artin dhe muzikën e keqe, jo rrallë dëgjojmë që thonë, këtë do ky popull, kaq do ky popull, kaq meriton ky popull. Më keq akoma, her pas here dëgjojmë thonë që e do me të keq ky popull. E dini që pyetja që ka nxjerr të vërtetën më të thellë për shqiptarët dhe ka qenë më e suksesshme rezulton në vitin 96 e bërë nga NDI dhe dini cila ishte. Pyeteshin shqiptarët para zgjedhjeve dhe pyetja ishte: për kë mendoni që voton komshiu? Ironi e madhe. Pyetja doli super e suksesshme. U dhan përgjigje të vërteta me marrë shumë të vogël gabimi. Ai që e kishte gjetur ishte genial. Ai e kuptonte që të vërtetën e vet ne tonën e themi vështirë, njohim mirë jetën e tjetrit dhe e themi shumë kollaj të vërtetën e tjetrit. A ka ndonjë gjë të keqe të merresh me jetën e tjetrit? Ndoshta jo. Po ka një gjë të keqe që rrjedh nga kjo. Kush është gjëja e keqe që rrjedh nga kjo? Humb kohën të merresh me jetën tënde. Dhe koha nuk kthehet. Shikoni, më kujtohet një e njohur e imja, e cila kur flisja në telefon, ishte nga qyteti im i lindjes, më thoshte, kishte 17 vite në emigrim, më thoshte, dua të kthehem në Shqipëri, dua të investoj në Shqipëri, këto gjëra që kam bërë këtu, dua të investoj atje, mendonte që mund të shkëlqente ndryshe në Shqipëri, ishte në vend vet, në ambient vet. E kam takuar 8 muaj pasi u kthye nga 17 vite emigrim, dhe e gjeta dëshpëruar, të trishtuar. Arsyeja pse ishte se tha, shiko Gida, jetoni në Milano, i hipni makinës, udhtoni me orë për të shkuar për të parë detin dhe kënaqeshim. Kam ardhur këtu. Më janë prerë gjymtyrët, më janë prerë krahët. E kam detin 2 kilometra me këmbë dhe nuk shkoj. E di pse? Se çfarë nuk dëgjoj prapa krave? Dëgjoj pësh njerëz që thon, do ketë dështuar atje prandaj kanë ardhur këtu. Ku i gjetën lekët këta? E dim ne se si bëhen lekët, i kemi fëmijët në emigrim. Vështirë për të besuar një të vërtetë që unë ja them vërtet. Kam ardhur se desha të rrizikoj, desha të rikthehem në vendin tim, nuk më besonte dot njerëj. Kaq e vështirë është të besosh suksesin e tjetrit dhe të mbështesësh suksesin e tjetrit në Shqipërinë tonë. Ndoshta po, është e vështirë. Është e vështirë sepse kemi ardhur nga 50 vite barazi hipokrite, që janë pasuar me 30 vite tranzicion shumë të gjatë, në cilën nuk e ndajmë dot mirin nga i keqi, nuk e ndajmë dot suksesin nga korrupsioni, të aftin nga privilegjuari, dhe duket sikur kushdo tjetër që ka sukses, në fakt na ka marrë ne. Më ka marrë mua, ka marrë ty, sepse rregullat e lojës nuk janë. Dhe gjëja më e vështirë në botë është pranosh që në këtë vend ka njerëz të aftë, ka njerëz suksesshëm të cilët nuk duhen pasur zili. Sepse në qoftë se nuk e pranojmë dot suksesin e tjetrit, ashtu njësoj nuk na pranon ai vlerat. Duhet pranojmë një gjë. E kemi glorifikuar shumë faktin që ne jemi popull solidar, edhe kur tjetri është për bukën e gojës, kur është në buzë greminës, ne jemi kemi mëshirë të madhe. Miqtë e mi, mëshira nuk e zëvendëson vlerësimin. Progresi nuk ndërtohet duke pasur vetëm keqardhje dhe mëshirë. Progresi ndërtohet duke pasur respekt për vlerat e të ngjashmëve. Në... Shikoni, e keni dëgjuar dhe jam e bindur që e keni dëgjuar, shumë shqiptarë që pasi mërziten me gjithë ditën e tyre, me jetën e tyre, thonë, punë shqiptarësh. E ishë shqiptarë, është duke thënë punë shqiptarësh. është duke vetë dënuar vetën. Kjo strategji e të besuarit, që këtu nuk ka vlerat vërteta, është strategji djallëzore, dhe kjo e korrupton shpirtin shoqëror shqiptar, nga i cili pastaj buron gjithë e keqja tjetër. Nuk është e vërtet që shqiptarët nuk din të jenë brillant, sukseshëm. Kthejmë kokën Evropë,
kemi lënë shenjë dhe gjurmë njerëz të jashtëzakonshëm që kanë hapur skenat e botës, që i kanë dhënë shkencës, që i kanë dhënë çdo gjë. Janë shqiptar, nga ky popull i vogël, kaq i vogël sa mund të jetë një lagje për Europën, ne kemi prodhuar mrekulli. Por s'ka nevojë të flasim për shqiptarët që kanë ikur, dhe qofshin mirë dhe lart dhe më lart. Flasim për shqiptarët e këtushëm. 50 deri në 60% e ekonomisë së këtij vendi bëhet nga kush? Nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Këta nuk janë ata të mëdhenjtë që kanë lidhje me pushtetin, që privilegjohen. Këta janë ata që punojnë për ditë, që janë heronjë të heshtur, që megjithëse luftojnë me një sistem pa rregulla prapja dalin, që bën një punë shumë herë më shumë fishe se po të bënin po të njëjtën punë në Evropë dhe ja dalin. Dhe rrallë kush i thotë bravo je njësh. Shumë rrallë. Arsyeja vetme sepse është se ende kemi të vështirë. Të kënaqemi kur tjetri është mirë. Të kënaqemi kur ai tjetri e arrin. Por mos harroni që ju jeni tjetri për ata dhe njësoj do t'ju akthejnë që juve s'do t'jeni mirë kur ai tjetë mirë. Mbështesni modelin e mirë dhe të suksesit, mos ndjeni zilin, sepse është e vetmja mënyrë në cilën do ecni ju vetë. Ashtu do t'ju mbështesin juve. Dhe besoj për ta mbyllur. Unë jam e bindur që ne shijojmë Shqipërinë shumë më pak se sa shumë të huaj që vinë e vizitojnë. E në qofë se ne do të fillojmë të ndryshojmë pak të dhe të reflektojmë, të mbështesim njeriu e suksesit dhe të pranojmë suksesin, mos të angazhojmë të dështimi i tjetrit, pa diskutim që ato bekimet që nga ka dhënë natyra i deti, a gjithçka tjetër e kemi një hap më andej për të ndërtuar një Shqipëri të zhvilluar, një shqiptar të pasur, shpirtërisht dhe materialisht. Faleminderit. Faleminderit. Ëmbre kulueshme. Ja, fillim. Pa diskutim që po. Putem mes gritëm. No, mi ke shumë të takon ty. Çan të gjëra shumë bukura. Mendoj që, shiko, arena e të folurit me shoqërinë u duk sikur është vetëm politika. Në botën perëndimore gjithmonë më tepër vëmendja drejt gjërave thjeshtësisht serioze që nuk i thrasin shpirtit etj etj nuk ka më sot ekonomi kërkesë ofertë. Ka njerëz që angazhohen për të bërë diçka sepse kanë shpirt sipërmarrës, sepse kanë shpirtin e suksesit. Por Grita Duma po dhe për publikun që u sot në mirë dinitoze. Faleminderit për gjitha këto fjalë dhe janë fjalë të cilat me të vërtetë na ushqejnë shpirtin dhe mendjen.